Nocturne pranverore ishte koncerti rallës që erdhi në skenën e teatrit Migjeni të qytetit të Shkodrës. 16 instrumentistë për zgjellur nga trevat shqiptare përbën informacionin orkestral të harqëve që drejtoi nga dirigjenti italian Maurizio Postai. Repertori që luajti ansambli vite nga veprat e njëra të kompozitorëve të huaj, Grieg, Mendelssohn dhe Béla Bartók, kjo shfaqje erdhi për spektatorin shkodran nën kujdesen e ambasadës së Kosovës në Shqipëri. Si violiniste me edhe me kolegun pianistin e shkëlqyeshëm që e keni këtu, shkodran Klevis Gjergji dhe me maestron italian dhe orkestrën që ishte me të vërtet shumë kooperative këto ditë, që mlodh enkas për këtë koncert. Ishte një knaqësi e veçantë. Shkodranët dinta, çmojnë artin. Kemi afro 4 muaj që po punojmë së bashku me dirigjentin, orkestrën dhe violinistën Badi Vuku për të realizuar këtë koncert, theksoi pianisti shkodran Klevis Gjergji, pjesë organizimit, por edhe pianist në këtë ansambël muzikor. Kjo është bërë në si pjesë me rastin e 60 vjetorit të Universitetit të Shkodrës. Këtë vit kemi pas mundësinë dhe fatin që të kemi këtu në presionin nga Badi Vuku, një ndër violinistët më të mira që kemi në rajon edhe më gjanë, pra në i pa qenë fat i malë që kemi e mujtur të sidhim këtu. Kjo tërish e artizve vjen nga një jetë koncertore mjaftë e pasur, ku kanë interpretuar në skenat me prestigjose komtare e ndërkomtare.